sot shqiptarët janë të thirrur në një mision historik për të përmbysur diktaturën që bazohet në shtypin e pluralizmit, drogën, krimin dhe vjedhjen e shqiptarëve. Protesta e ditës hënë ka këtë karakter që të sqarojë çdo qytetar. Ne hapim aty një foltore, një parlament. Domethënë, ju keni pa se në 10 seanca, opozita është lejuar të debatoj vetëm një seancë, si kur në ndonjë vend apo pluralist apo në një historinë e këtij vendi. Atëherë ne para këtij bllokimi të plot hapim protestën e parlamentin qytetar, foltorën parlamentare qytetare para kryeministrisë, një herë në javë, ku deputet dhe qytetarë do flasin, do thonë zërin e tyre. Pra, ky është qëllimi i kësaj proteste. Protestat tjera do po projektohen dhe do organizohen, por ato do përgatiten dhe do thirren në kohën më të përshtatshme.